Më të vërtet, jemi, na, nuk kemi mjetën. Shumë kush u habit se një sportist i ligës së parë në Kosovë merr pagë 30 euro në muaj. Portieri i katërt i klubit Ballkani nga Sohareka morë vetëm 30 euro për muajin maj 2015. E kryetari i këtij klubi tregon pse ky futbollist paguhet kaq pak. Një ushtrim të paguhet 5 euro, loja si vendas paguhet si përmi 20 euro, barazimi si musafir tjetë 30 euro edhe fitoria si musafir tjetë 40 euro. Madje për Elçanin pagat në klubin e Ballkanit janë më të larta se në shumë institucione private. Nuk është e ultë për një futbollist sepse ja kushton 2 orë klubit në ditë. Edhe një ndeshje ka një javë që ja kushton 8 orë. Kështu që kompanitë private paguajnë 180 euro edhe e marrin ka 8 orë në ditë punë. Unë nuk mendoj që është e ultë kjo pagë. Kështu nuk po mendon më i miri i mbrojtjes së Ballkanit që maksimalisht fiton 150 euro në muaj. Nuk janë këto vetëm për shpenzimet. Pse lum futboll pra? E kam në zemrë, s'më më lum. Është një ndjenjë shumë e mirë ku lum futboll. Përkundër pakënaqësisë së disa futbollistëve, kryetarin e klubit po e bind një fakt tjetër se pagat nuk janë të vogla. Me 8 vjeç që kemi përfunduar me një kontratë 1 vjeçare, ku do më thonë paga ka me qenë diku 200 euro. Elçani zotohet se gjithçka do të jetë transparente në klubin e tij, përfshirë këtu edhe listën e donatorëve që kontribuojnë nga 5 deri në 200 euro në muaj. Ata tashmë do të kenë edhe fanellat e reja për këtë sezon. Këto janë si vendas, këto janë si musafirë.